Dikur i kishte bashkuar ideali për liri, por sot ata janë më të përqarë se kur. Ramush Haradina i sot është krye i Kosovës, kur se regjep selimi deputeti lëvizjes vetë vendosje, që të dy ishim bashk në luft, kur se bashk ishin edhe kur Haradina ishte në opozit. Me të ardhur në pushtetë si duke dalimet u theluan të imase, nga se për plasje të këtil kishim pasur selimi dhe vlaju krye ministri Daut Haradinaj disa dit më par në kuventë kurse votimi i demarkacionit me malin e zi një më parë është bërë molë sheri në mes të deputetit të vetvendosjes Recep Selimi dhe Kryeministrit Ramush Aradinaj. Kam jaftuar përmendja e këti fakti nga Selimi për të nervozuar keq të parin e ekzekutivit. Aje ka quajtur gënjështar Selimin, si dhe ja ka përmendur faktin se me gjitha aktivitetin e ti për liri dhe pas luftës në politik, as njëherë nuk e ka gjetur as gjë për mes me dhe Selimit ka vazhduar edhe mbrëm në emisionet të ndryshme të televizioneve në Kosovë. Për plasje në kuvendin e Kosovës, Haradina i ka komentuar edhe në Rubikon të këtë vës. A ka përsëritur qëndrimin duke thënë se Selimit si atë qëtë mirë nëse i thotë Haradinajt se ke shitur tokë për pak ditë në pushtet. Mi thonë Ramush Haradinajt Rëgjep Selimit që për pak ditë në pushtet ke shit tokë, si bjenë mirë ati. Ona, atëra, ja pas ka që i qëndjetë, që ka ditë, që është ndryshe, ja u karajnë qatë dit. Për ato e përdore të dhe i farë të rëndës. Po, sa e din shumë mirë, për çka jemi angazhu, këtë, jo veqona, po kush do që është me mua e nërë mu, edhe din sa kemë bo, edhe din që kur kemë bo Gjithat, në anë i pjeshe tjerve ku e në konë. Ju i ka shëndruar në Tiranë, i thata në kurantë. Qatoj, qatoj, erë puna me i thonë. E, nuk ja ka bërgj, me bërgjë, shi me ja pas me bërgjë, me qenë në kodet demokracisë, në kodet ashe, unë e ja respektoj gjithë. Po e ndë momente që shi me bërgjë ati, në qa i kujton që i është opozit, i jepe qdo drejt. Okej, okay, oke, ade him, nuk ka Nuk, nuk ndalën nëse të shiranaj. Jo, shi qa, shi kish, mashtu, e, nuk, pas, të kishë vazhdoj, nuk më pasat, se kërën se djetë e për ta. Në zakonisht e ke parë në parlament, e parën, e dytën, e tretën. Në e do në regjën ditën e votimit, që të donë, ka thonë, në rëshpekt për qëtë. Ditën tjetër, kër a i tha, tu ka shkurtu rruga dhe i në kullë, të ta shë kemi të shkurt, atë që njëshëm, ja këtë e va përgjigje. Nga në tjetër, deputeti Lëvizjes vetë vendosje Recep Selimi, i është kundër përgjigjur Ramush Haradinajt, duke folur në emisionin Dosje D në RTV Duka Gjini. Mu, zëti Haradinajm, ka godit pikën time më të fortë, sepse mund të thëtë shka dë, por Unë gjatë gjithë luftës kam qenë Kosovë. Ma dhja gjatë gjithë historisë u që gësë para luftës. Uhum. Pra unë në Kosovë nuk kam mardhë rrasë nga Zvijtë, rrasë nga Gjermania. Zëtë dhe ku ka orë në Kosovë më ka gjithë më këtu. Edhe për të ikë të do të më linë të këtu. Ti eshi sigur të për këta, po mi eshe ka ikë. Por nuk e kuptohan fakt atë ditë si që farë far poti zëtë dhe radine dhe shpërthimi ti më dokë në disërpudhje edhe me karakterin e tina, ishte një shpërthemi ullëtë, uh, që nuk, nuk e presi asë nuk e presi në tardëma në nga zëtë e radinaj. Shë një hotel atje, po? ku quët 15-4, në të cilin uh, asë një herë së më kararë rasti me, me kalu, natë, pra s'kam pushu asë një herë në 15-4, po atje zëtë i radinaj ndoshtë të më kanë gatëru me azëmë syllën, të cilët mund të këtë takua dhe ose me ashtë më thashin. A keni qenë njërë kem... në të hotel pas më të kash, zhëtë Selimi? Të gjëpë, kemi qenë hotel pas më të kash vjetë, nështë asi vjetë kam pi kafe. Hoteli është hoteli që ndërërë. Gjatë luftës kam fjallën, gjatë luftës. Po gjatë luftës kam qenë Kosovë. Në, në, në përjodën, dhe dhe dy në keni qenë asni herë atë. Jo, po, ja. në gjatë luftës kam qenë Kosovë. Po për për mes Po nuk e di, nuk e kuptova, për dëshmitari i kërësorë është a vetë. Që onë gjatë luftës, asë para luftës, asë pas luftës, nuk jam shetit në për Tiranë, në për Shqipëri, për kontrazi, E, por prapë se prapë nuk përja përshpjegim që ka patë. Kuj dhim ti? Por që rancit po thoni që do të kush ka qenë? Do të dalë, do të dihet e, dhe dhe të dhe në të armen se kush është në faktë vërtet ranci. Unë nga gjithë lufta, në qenë nga fillimi e denë në përfundim të luftës, njëherë kam qenë në Shqipëri zyrë të areshtë, dikon rrët gjashta apo 7 ditë ka bërë me gjithë rrugën jam këthyrë dhe, dhe asë njëherë s'kam dalë nga Kosova. Dhe sa harimi takuar me zëtën Haradina imi takuar në Kosovë në natër shtatën, në natë e gjashtën, kemi dhëtuar shpesh për të marrë armër, për të këthy, për kjo nuk ka qenë shetitje. Nuk e di, nga i shpartheu kjo, mm -hmm. për nuk me shqetsoj mu kjo, sa që me shqetsoj, shqetsoj tjetra, që më tha që e, ka shpetuar pas një therë. Për mua është e pashpegushme prej nga këm lef, për këtë arsye, për këtë gjë. Ajde duhet të ishte i gzuar, që nësë jam vra, jo shprehte një farë mbledhje. Sidoqë të jetë shpresoj që në ditët e vijme do të pëndohat për atë çfarë ka thënë. Një gjë për kuptoj tjetër që ku po i dham nuk po di. Sepse sikur ta kuptoja ku po i dham do ta kisha më të lehtë edhe ta shpjegoja. Por se të jetë ai ka folur keq, unë s'kam folur keq, ai do duhet ndiej keq, unë s'kam pse për të ndiej keq. Pas këtyre për përplansjeve si duket pajtja në mes të vlezërave Haradinaj dhe Recep Selimit ka përfunduar, si mi që të vjetër nga kua e luftës, ata gjithmonë kanë evituar debatet personale, por kjo paqe nuk eksiston më. Ndo njerë politika është e pamëshirshme, apo egoja e pushtetit i te kalon të gjitha shqoqrit që kanë eksistuar më herët.